Këtë fundjavë, datë 13, 14 dhe 15 shtator, 3 ditët më të pazakonta të këtij viti. Nuk duhet kurrësi ti humbisni uljet e jashtëzakonshme deri në 70% në Top Shop, Dermeo, Delimano dhe Walk Max. Nxitoni për të përfituar nga uljet e mëdha. Uljet të tilla rrallë se do t'i gjeni më. Dy shekët Dermeo, mundësia më e mirë. Do t'i përfitoni ekskluzivisht këto 3 ditë në ofertat e dedikuara me 20% ulje. Flini mirë, flini vetëm në Dermeo. Ndaj nxitoni të përfitoni sa më parë. Telefononi tani dhe përfitoni 20% ulje duke nisur nga 21.590 lekë për të patur në shtëpinë tuaj rehatin e padiskutueshme Dermeo. Përfitoni këto ditë ofertash. Mikserin e dorës Delimano Joy së bashku me enën për miksim me çmimin special për vetëm 4.990 lekë. Mikser dore me 5 nivele të ndryshme shpejtësie do të bëj punën tuaj në kuzhinë edhe më të thjeshtë. A ka më mirë se një lëng i freskët agrumesh? Sigurisht, ju mund ta keni këtë kënaqësi me shtrydhësin e agrumeve Delimano Joy. Telefononi tani dhe përfitoni shtrydhësin special të agrumeve me 50% ulje për vetëm 1.990 lekë. Shesa speciale Rovus Victor Vac, 3 funksione në një pajisje. Bëhet e juaja vetëm këtë fundjavë me 25% ulje. Pa lodhje, pa stërmundime, por thjesht dhe lehtë. Fshin dhe pastron shtëpinë tuaj sa hap e mbyllësit. Gjithashtu, do të gjeni nga seria e limituar qeset me vakum Dermeo. 5 qese që vinë në përmasa të ndryshme, janë të domosdoshme, pasi kursejnë 80% të hapsirës, mbrojnë robat nga uj, mola dhe parazit të tjerë dëmtues. Bëhen tuajat me 50% ulje. Telefononi me njëherë dhe përfitoni 5 qese me vakum me 50% ulje. Nxitoni! Ulje të tila, rallë se do t'i gjeni më. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim!